Baca Maliq, po na vjen me traktor. Haj! Sot me qesi fli, se unë e bona hajgore që s'di me qitë, se unë e di me qitë fli. Që s'di me qitë fli, aja as 2 minuta s'mon. Jetë pa martu, pse e feju nesër mund me thonë ditën e mirë. Ja, kem të met pa fli, vëlla. Po shujti mos kallëzoj që kena me met pa flina. Baca Maliq, unë e kam qef me hangër ku ka maz ma shumë. Na rejat e sodit, kena qef këto mazën, djathin, qumshtin e krejt akosin, mi pos hazër. A te gjoja me hi vjerra. Po normal. Se mi era u me hi te gjoja. Pak, po e rana është. Lia u kry, shpresojna shumë që ka me na pëlqy. Baca Maliq, apo ta mush synin ajo? Po, nusja re, flia e re. Baca Maliq, po na vjen me traktor. Haj! Sigur me shumë i marrë krushit. Sigur me marrë krushit. Na tranova, Baca Maliq! Baca Maliq, me tabelat Zvicrës na kjo orë sot, a? A je, si je? A je mirë qysh je? Mirë, faleminderit, e? Ti be mirë. Me tabelat Zvicrës na kjo orë. Hajde kamera me i fokusu pak tabelat TI T2414. Pse me traktor Zvicrës, Baca Maliq? Pse me traktor Zvicrës? Ke ku pas puni kere, ku pagu doganën, në 30 vjetë e ku mojtë atë kere. Ato tabela e kom gjithë këti, e njerëzit qas me ndje letë, a e ke pun për Zvicrës, a thësha pu. Kush kish me në dike që ky Fergustan Jugoslavo? Se na me qëse i kemi pasë. Nuk o i Zvicrës, po është i Kosovës tash. Tash o Republikës Kosovës. Me tabela Zvicrës. E tabelat e Zvicrës ja kum lënë për qef, që është kujtim një kerë që i kum pas një 30 vjetë. Ti erdhe shumë mirë, shumë i hareshëm erdhe. Vallaj, po se e kam tradit pej babgjyshit musafir mi prit. E tregon a sa të erdhë mirë që erdhëm në apet në Mallopols. Qysh thart? Sa të ka ardhë mirë që erdhëm në Po apet në mirë se edhe Mallopols. pram kum pas musafirë, par prame. Për natë kum pas musafirë, nuk, musafirët nuk janë krejt bashkë që duhet, se nuk vinë në termin kur thot, po shembull vi në 10, 10, 11, 11, i lujnë, po unë e kam qef me konën preciz me krejt. E na, i na kom preciz sot. Ja, ju i një kom preciz. Apo? Po se ishi shkue pej Prishtinës ka për të re një në rrotëll, normal që vanohi. E me pasa për Prishtinës shi me drejt, ishe ardhë herët. Po keni ardhë rrotëll, ini shetit. Kamermani ty be kish ke qef që ashtu edhe tham, hajti silmi pak, a nej pare. Tha do ta qesmi një fli. Po? Tha shani se unë me qitë fli s'di. Edhe gru nuk e kam këto, rejen e kam po e ka një thmit vogël, edhe kim marrë sa gjatë shilte, qullin e kom marrë, e këtu jem këtu lumi i Mollopolcit, është lugina e Mollopolcit, dy anët pyje mirë, që që kam bon këtu mirë me nejtën, një qeshme, edhe pak po freskomi, po bojmë muhabet pak. Veni këtu ofër lumit ku ka është shumë i mirë. Edhe kamera le ta fokuson pak pjesën ku e kena venin adekuat për me qitë fli, edhe për me nejt këtu e për me hongër. Po vëlla mirë e kam bon. Edhe uji po na rrjedh këtu. Po edhe uji këtu e kam bon qeshmen. Kush e ka bon se di, po inshallah e ka bon për Zotin i shkuar se vap. A nuk e dini kush e ka bo këtë vend? Po të katunit dikush këtu. Të katunit do këtë gurbet, do gurbetxhi janë. Okej. Baca Maliq, a e ke marrë harqin për fli? Kom e ko? Harqin për fli. Po. Me marrë harqin që tash për fli edhe po e qesim me fli bashkë. Harqin për fli, qullin, se njoni thash, apo vjen doktor e kam si aram, Prishtinit, Celinës, thash hajde se pe qesmi një fli po om, tha Maliq, qulli që të më ka ardhë, po tha mish, mish. A, mish. Për që Allah dhe mu mishi që të më ka ardhë, po qull du me hangër, se qull ku më hangër më aty, edhe sot do të na fli. Sot me qesi fli, se unë e bona hajgore që s'di me qitë, se unë e di me qitë fli. Vëlloj be, ti motra, ma ka morë me një që din se më keze e bot, se ti ku të martohesh, që s'di me qitë fli, aja as 2 minuta s'mon. Po thua? Ja. A më në kontratën fillim e këm shkru që s'di me qitë fli? Po ti shkruje, po jetë pa martu. Ja. Te edhe mos dish, ma mirë thuj di me qitë fli, tani mësohesh ka dal ka dal. E çka me pa që jom feju, tash ai s'e ka qare pa martu mue. Jo, valla, pse? Dita s'dita. Qëre, pse je feju, nesër mund me thonë ditën e mirë. Ja, jo. Ja, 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 sa do bon që ashtu ka ardhë ditë shtira, ruju. Po, po, Që ama i edhe kam sa... dy sebepa, i kam pas shumë gratë, hajt, hajt, njëni mas një e murë, tjetër mas dy vjetë edhe aj, zbriti zoti rahmet, se kam pas fëminja ta, e shë që u përzisët, nuk unë nuk unë rregull njerëzimi. Sot gruja e shtirë nuk guxojnë burrat ma mi lëshu. Vëllai, sot do të më ru breti motra, se është problem është. Edhe një njeri, dash mashkull, dash femën, që e ndrron burrin gruja, femna, ose mashkulli e ndrron femnën, ja që kjo, po që kjo, ata për mu s'janë njerëz. Kur të martuhesh këshyrë mirë, pi thu po, mos luj mo. Që për që ta ka pas një meritë Enver Hoxha, kryetari i Shqipënisë, të tarë plot hoxhallarë thonë, është haram me përmend. Jo, jo. Një njeri që lind, një Gjergj Moleu kon Zvicër i Shqipënisë, e ka dek tashti me fe ortodoks, po ma të mençur ma burrë s'ka po. Njeriu që lind theke në këtë botë len gjuhën për keq edhe për të mirë. Jo veç për keq, ja veç për mirë. Edhe vërtet që ashtu, edhe e kish pas atë me bo me thonë qika me lu me djallin e dëneke, po edhe djalli me lu dëneke. Ligjet duhet me konë, edhe ligje, po edhe mu respektu ligjet. E të na nuk po respektuhen, po qëta është nam do gjykata i posh, lajme na mi kanë respektu pak, se nuk. Edhe... Fejse vërtet. Hajde pas ameleq po shkojna pe marrë harqin, edhe po vazhdojna me qitë flin. Hajde, hajde, tu. Hala nuk ka bo vahia me nis krejt prej fillimit, a e keni pa që thonë renat e parë vetë, do të me ma nimu dikush. Se unë dru prej një kërë dru, po në kësi tesha nuk punoj. Pse? Pse e priti musafirët, ah. edhe du më bo i fshin. E qysh... Baba jem, këty një herë preshin trupa qajshin rosa, e i bret me lësh me njonin, E u kon i Beqir Rashincës sharra e tina, u kon kanë dhe krejtave. Mm -hmm. Edhe kur shku pe ka pas shoqin, dhe dhe hej, cëlli e mashin, a Beqiri, a unë e shky. Krejta një lë, se i Beqiri i zhvesh me shku me një të pa me dikon. Mm -hmm. Edhe Beqiri ma i fshin. Ai, ai u kon për shembull që i pasë, po fshin, dhe më unë pak edhe për mene. e unë e sot, kur të jam qështu teshe, nuk boj dru. Ai se kamermani bashkë me atë ondin për mas e i marrin drut. Ja, ja, bon një qarë, bon, që ato nuk jetëm. Që do të në herë më duket i kanë thonë shilte. Edhe u bëjnë që atje. Edhe këtu i kina për mu ullë. Ka kush do mu ullë. Na ka ana jonë. Ja, që kjo të kon atë, s'pe marrë. Jo, jam, mos e merr aton. Po veç sa u gjatë. Na te ana jonë që sa i thojnë shilte. A e din? Jo, ana e Karadakut. Shilte thu që ati. E, nashta, a? E. Po i njëjti o baca Maliq. Kjo jastak me qitë kryt. A, po. Po kom thortë edhe po ungjën. Aha. Edhe pse unë e qes kryt, ajo merr edhe ungjët, po tani duhet me la, me nëjtë. E kjo unë shilte. Hajde. Po ti mos e merr se ti ki me qitë flia, ti s'ki kohë më ungjë aty. Po po tham që nashta i ki flis. Ranat e parë boll kiamet vëllai mi qit, po ja bojna nashta hizmetin dyqyshna. Baca Maliq kush e ka marrë qullin? Reja. Reja? Na unë e që di Jasinit pru. Se unë shumë e zoja. Shumë e zoja. Edhe mi ka bon tre nipa bilbyla treth. Po i vogli ka nisë para shkolluar. Mm -hmm. E kena shu para kohë pak se mi gjutë shumë. E rrinë me klasë parë. Sa gjysh, ju mërzit shumë për ty. Ish lju dhe ish mërzit e një ka ro me flejt e reja du të me nej me ta. Mm -hmm. A, E erdhë kë Jasini erdhë. Jasin, bile sa në gjakin edhe kacinën. Të një dhe letën, në në konta. Ku me gjetë dru? E dyta, qysh me nisë renat e parë flis kalzona. Edhe baca Maliq, intervistën e parë më ka thonë, mi hek thojt kur të vi për herën e dytë. Po mu s'ma ka marrë menja që vi herën e dytë edhe kum thonë që s'kum i ngjitë ma. E, e. Baca Maliq, unë e kam një problem. Hajde, hajde, liku. Në shti e zgjedhëm. Ja, me zgjedh, valla se në zgjedh, heq. Thojt, i kum ngjita pet. Ja vallaj s'ban. Nuk ban. Ama këta i kum bo ma të vogël se ata që i kum pas. Thojt që i ka folë zoti lej edhe prej ku të rritën, se ty bën bën se haramu. O baca Maliq, po që... Merë edhe lexo, Vetë edhe hoxhallar, se rri natural që s'ka falë Zoti. A kishe dashtë edhe ti me qelë një kësi çeshme në katun tanin? Po, po, dhe dhe unë jam gati me bon atë te shpijat. Okej. Kam me bon një çeshme për shpirt babgjyshit, edhe vllavit tij. Sa është e rëndësishme për banorët e katunit, për me pas një kësi çeshme, për një kësi veni, me pas ven ku me qitë flia. Po, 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 mirë është, hajratet janë krejt mira, po da. Se njerëzit e kemi lëshu shumë mënyrë në rruga. Rrugën si njerëz, po, kush bon mirë unë sevap. E mira nuk hup kurrë. Që edhe mos desa njeri, e mira përmenet bon dëshmi. Se melaqet janë krah djathtë e majtë, për mirë që quajnë edhe për keq lajmet. Mirë po dhe njerëzit bon dëshmitar. Filoni u kon i mirë, filoni u kon i keq. Harrova me ju kallzu, pak përpara fola me një shaher vjen te unë, Sali Bajrami. Babë e babgjysh shahirin kom. E i tha që po vinë do gazetar, tha bën një selam Ali Smali, edhe pse si një thuj selam. Ju bën një selam krejtve. Pasa Maliq, a po më kallzon qysh keni qitë ti njëherë flia? Po e flia, flia si këtu njëherë si tashu, po të njëherë edhe gjak kemi pas. U konë një sobë e madhe poshtë, shpi i thëshmi, e axhaki u konë i madhë, sagjat i qishin gratë aty i nxejshin, të një pjekshin flijat. E kjo si atëherë si tashu. Veç që tash na jem në natyrë pak ma mirë. E këtu njëherë nuk ka pas kështu rregullime, sen. Tash ti ma, ma pa zahmet. E moli këtu në rojt, me marrë dru, e ma mirë tash. Pasa Maliq, veç që ti, që ti dru halo. Ha? Që, me qitë dru po tham halo. Po, po, po halo. Veç mirë të nëzej. Që kë Sanxhaki. Sanxhakin e kum bo vetë me armatura i kum prej, i kum shfajsit. Dhe qa drunja sen, qa trashin të një e shtin këto. Se këta trashin e nxejnë ma shumë sagjin. Pasa Maliq, a po më kallzon në kohën e juve? A ma mirë i keni qitë flijat atëherë, a sot për sot? Vëlla tash, tash ka saltanate ma zhvillume, tash ma të mira dalin. Po thua? Se ka dhe materialin në që atëherë ma s'ka pasën. Atëherë duke në kojshi me lypë. Dhe që atëherë një punë u konë ma mirë. Gratë që kanë qitë flija, thajt i ka pas krejt preme. E, e tash ti saltanatet janë dalë, Femnat qesin me flija thejt 5 cm të maj. Ja, 5 cm s'janë o bacë. Qa, qa të dikund? A me ba bismillah? Po, po, du me bo bismillah. Pasa Maliq? Unë është hera e parë që pe qes flin vetë. Me qitë kum nimu, i kum nimu Nuk ma merr menja hera parë. Me qitë vetë renat e parë, është hera e parë. Po i me a? Po valla. Hajde për hajë kustë. Unë e kam do kojshi ka dek, tash të dremjak një katun kam da ora. E, në konë si të varfën, e u konë një aty. E më thima lisë, he, shku me tregtu, e hajde, hajde, hon fli. Ku shkova, tha, gruja po dhe reja, tha që si flija, hamenin e parë ma hjekin me jopin. Edhe unë e kur vi në shpi, pi tham grus, apo qet flija po, renin e parë më ma dhomë, se kush tha, është do kojshin dëmjak atje shumë. Unë që i që i pashe, po reni parë tha unë shumë zor, tha, po me, me, me hjek tëri me maru për zë, s'ka ma zor. E valla thash ai kam mësu dhe reni i parë po të knaqe për me po të knaqe. E të më ze hera e parë nuk të hjek me renin e parë, se të një zdira me qitë dytin. E valla. Shumë po tu. Ja i fejuni, pas ka diçka që u feju me tyje. Po thua? Po, pas ka dit diçka. E këtu jem fshatin Mollopolc. Tashti du me cekë edhe një punë, Që na nuk jem tu ja ditë mas pari Zotit fuqiplot që na ka kriju, edhe ka më na marrë. Mhm. Në kohën e luftës, unë e kam qenë n'Zvicër. Po. Ju kom tregu që dy vetë jem bo sebep mos me ardhë. Lum Haxhiu Hajdin Abazi edhe një Jashar Saliu ai ka dek i Pejës. Ai kon argaut. A Lumi u kon. S'e di. E këtu më ka thonë, a që së qëto kushte më sajde. E unë s'jum konë luft, po më thojnë që ky lug i shkon mush me njerëz, burra, gra, fmi tu ikë prej luftës. Pi tana unë në vene tjera kanë orë ka tonë të uknin. Qëre tash, Allah i pas pas shehet, gjithë ata ushtarë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës që kanë ndrru jetë me jetu në atë lirë. Na vim, kallum zjarm, çeshmen e ka maru diku kështu, këto tavolina edhe knaqme. E pak dhe s'ke respekt kem për ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Tashti ta gjallë, dergjen në Hagë, na ha, na pi, na rrim shlirshëm, për 5 vjetë kanë hinë që dergjen në Hagë. A mos të shkon që e luftë, Sot na nuk ishme qëtu qëtu. Sikur me marrë shembull në 1937-ën, u kon një rob Bllasa i Bllasës komunës Suharekës, te Dukla. Ai deputet i Kosovës. Në Beograd, edhe shoki i tij Sherif Vuci. Ai Sherifi shkon përpara në Beograd i thot, shka ka bon, thot, ta gjaro ma mujtë e ka da, thot, kishim pru vendim sërb të keq. Pse? Pushteti sërb. Krejt shqiptarët ka thonë me shku në Turqi se një, një komb një vllazni. A na nuk jem Turqi? Pse jemi musliman? Ta mujtë e ka da, thot, na kena pru një vendim për juve se ju dujmë, e po hjekni kesh në për Kosovë, shpija të këshija, E shpija Turqia kena maru të reja, e to shpi pranoj një një vlla një komb. Thot ja, ja, thot he. Mi la gjaro me merr gazetën prap, se s'kish pas di që kem lexim. Thot, o rom, a gjarom, he, ki gazetën prap, ja, ja, thot, na thot e lexojmë prap, mos me na morë vesh ju. Se e di që prap unë e ku morë, po. ai s'ka ditë, po u kon i meçëm. Po. E, thot, ju paski pru vendim me na çu neve në Turqi, Na shqiptarët i kem do zakone, do ligje në veti, he? Sa t'jem thot me gru bashk, jem, me bo me ordita, mu prish me gru, edhe dahna, unë mos kam drejt me mësu gru, martov aty, martov aty. Po. Me desh për një nënti tem, vjen kojshi tem të martohet gruja. Thot ju na paski lshu neve, arrim Kosovë, a shkojmë Shqipni, a me kon shkojmë, punë e jonë, ja u ka shkru vendimi midis Beogradit. Edhe pej atje hi të kthy, s'ka thonë zoti me vrat, Kur ka ardhë në Bllasë te Duhla, tu hi aty një xhanar i kralit shqiptar. Mhm. Ai shqiptar i komunës Suharekës dhe ka thonë ja di dhe emnin, ai thot ja unë e vroj. Edhe e ka vra xhandarma. E ai ishalla dëshmor është se na sot jem këtu. Edhe UÇK-ja, mos të shikon UÇK-ja, do në Shqipni, do në Turki, në Amerikë, Gjermani, të shku Zeland, as një shqiptar të ishin. Po Allahin me falënderu një numër, që e ka shtime në djeme qika i kanë ka push, edhe fitoj Kosova. Po edhe fuqit e mdhau në një mu neve, po Zoti jev ka shti menën. Se me konë ma përpara, po Zoti jev ka shti menën në një moj Amerike, Evropë, edhe u çlirum, tashti na jetojmë të lirë, ju i një arë pej komuna ndryshme këtu, qesmi flia, rrim, bo muhabet. Po mja dit, s'ja dim shumë. O bac, tregom ti gratë e sodit, a pritojnë me qitë flia? Vëlla, shka s'kesh? Se në përgjithësi nuk bon me folë për kërkan keq, as mirë. Mm -hmm. Se edhe gratë e sodit, ka gratë mira që i haj me det, po edhe ka gratë qija. E këty një herë u konë ma popullsia ma e vogël, se në morë vesh fort. Po. Ata është i po mirë vesh me rrjete sociale një herë. E rrehi grun, e rrehi burrin, e lëshoj, e murë. Po e pse po, pse po menon që kanë ndryshu gratë? Pse po menon që kanë ndryshu gratë? Gratë kanë ndryshu 1989 kur është marrë autonomia në Kosovë. Mm -hmm. E bon propaganda të ndryshme. Po. Atëherë u konë veç një parti, sistem partijak veç LDK-ja. Edhe njoni që u konë Shkrimtar jugosllav e ndrroi lkurën pej komunistit u bo demokrat. Ai është Ibrahim Pjetër Rugova që ka marrë emrin Pjetër se e ka ndrru fejën. Edhe kanë ikë njerëzit jashtë prej 89-ës. Gjermani, Zvicër, Suedi, në Amerikë kah mas. Azil, fëmija ju kanë lind atje, fëmija ju kanë rrit atje, edhe e në marrë traditat e kombeve evropiane. E për qëto kemi ndryshu pak për keq. Tash për shembull, shkojnë lakuriq. Kur s'kemi shku lakuriq, burra as gra, femna as meshkuj. Tash shkojnë se e kanë marrë të Evropës kejt. Bile një ditë dje, do djem, pishe në Prishtinë, tha qyre. Ju me orë të unë s'un hini me, pse tha qështu në bregët shkurta, në donët shkurta të unë, e kom qitë që e një s'lenë kërkan heqë. E për baja merdhen, Një 20 sebepa, burra e gra. Krejt ishin vesh mirë, andi se e kam ditë që të unë s'ban me hi, po një nanë. Krejt ishin vesh mirë, vesh një gru, nuk u kam më atë një sebepit, e kish vesh një fistan për mi gru. Thasha se po një sheja, ja s'qy i tha sheja, thash ndyre kam. Thash pi sotit kam e qitë për gra, kush i ka kejt krasullak edhe fistonin për mi gu, te unë s'u ka me hi. E për me kam e qitë të dyrt. Po njeri, për shka është i dallum njeri? Kafsha unë kafshë. E njerëzit do të me, me, me lexu, me mësu, me ngu edhe hoxhallarë çka po japin ligjërata edhe njerëz të mençëm, edhe me respektu traditat fetare kombëtare. E jo mu hallakot, se kush në ka lind, thash një ditë njëni për thama po folësh, tha, baba ju basmalish. Po, kush në ka lind, ka me në marrë. Po i me a po, po ti ajo të bon për që ta që ka me të marrë nëjsen, eh? A po punon, po. Sa orë, 9 orë. E pse s'po punon veç një orë ditë, ja veç një ditë, 6 ditë rrinë shpi. A e me rrugën ju. Edhe kjo, nuk bën namaz, 5 herë në ditë, e xhumaja e veçantë, ti si e të bon kurgjo. E na nuk jem të ja ditë zotit shqyqyrit, as një unë tjetrit fort, nuk jem të ja ditë respektin. Kemi qef me konë, unë e majnon se ti, a i majnon se unë. E të një kequn. Kallzom, Baca Mali qysh u kanë tradita shqiptare e vjetër. Tradita shqiptare e jona, qysh u kanë? Tradita shqiptare u kanë, krye një herë, për punë të shkollës, shkollat janë zhvillu shumë, po e ka dhe onën negative. Atëherë s'ka pas shkollë, po ka onën pozitive. Grut kanë gratë kanë shku me diminja. E qikat kanë shku kule i kanë thonë, ma t'vogla. Me pëshëllaka. Po konë edhe hjershimi, po. Bile mu vjen interesant, Para një 4-5 vjete, unë i katun për të Prishtinës të Bardhoshi, që atë pja harroj emnin, një shok hajde, hajde shkova sejce. Kur shkova, kish pas do gra serbe. Me shamia edhe me kësi konaz, dikush i thot, dikush pëshëllak. Të vallahi, tash pas ka marrë monë qërë të shkinë serbët, janë kanë të mbulume. A na shqiptarë sot, as nuk kemi pëshëllaka, as dimia, as kule. Edhe gratë plaka kanë hinë fistona, kanë hinë llupsa. Që kjo ka ndryshu pak për keq. Baca Maliq, a, a ka oda sot për sot hala nëpër Kosovë? A kanë met oda? Valla oda ka met shumë të ralla. Mm -hmm. Të ralla ka met oda. Këtu do kështë i kanë, ka pak oda, po kur s'nin që shkon kush. Bile njoni është zatet, Me një të Kijevës, dikun e kish folë keq për mu. Te unë për ditë vinë e këngëtare kështu, unë e s'di ku shkon kurrë. Atë unë që pa pram kum pas, pram kum pas, sot jeni jo. Për natë kam. Od, zoti më s'ka shoh për gjëna se se kam bërë me një madhën, od sot jam unë, unë jam të e majtë udhën qelë. Edhe vjen kush vjen, mirë se orë të i priti krejt mirë. E oda që me ne kështu mos ka. Tash i përzi me gra. Sa po të pëlqen ty kjo metoda e re? Jo, jo se u konë një farë daja Smajl Ademi, daj i babës babgjyshit i lartë, po babgjyshi jem ka pas jarani me tonë. Mm -hmm. Edhe u konë me gjurdi, kanë thonë. Këmishën e bardhë, gjurdi të këtu në tirshi, si mi sokoli. Edhe kujtoj një të një herë tha, daja, he, tha kush rrinë, burra e gra bashkë, ku rrinë, aty tha unë dreqin midis. Ka flaktu më sheton. Pse da Esmail? Tha se na shqiptarë se na mësu pa, pa ofendu, pa sha, ja bon, fsha, bon, tha e gratë një prekin me zveti e dreqin aty. Nuk bon me ne me gra kurrë. A, hoxhallarët më spjegojnë ajetet kuranor, hadithet e pejgamberit alejhi selam, që femna e bosh e moshkull nuk bon me nejtë mi bashkë. Edhe dorën për që ta, Nuk bën m'ja dhon femnës që të bje mu martu, s'bën m'ja dhon dorën. Se unë është haram. Edhe tashti unë pe menoj, kur jam konë i ri se tash jo, i ri krejt folshmi për dore. Tash veç kush rren. Me desh rren, mu bo kështë më bona mirë, se kur mi konë të ri, ja dhon shmi dorën për shembull qika o grave, vallahi, anë, Të qesh një flak për tjetë, se sikur rryma, plusi minus mi prek, të kallë. Edhe për që ta nuk ban me dhonë ma mirë dorën. Ka fesate ma pak. Si t'ja dhonë dorën, hinë sherri, ma mirë është mos m'ja dhonë dorën. Që që e si e mirë si edhe qyre punën tone. Gratë veç, burrat veç. E tash që kanë ndryshu senet? Tash që kanë ndryshu senet? Po që kjo ka ndryshu për keq, po thom. Kjo jo mirë. Apo keqpërdoren këto pak? Po. Apo keqpërdoren? Po, po, keqpërdoren. Keqpërdoren se këto janë provokime. Që për shembull, e shoh lajme, dhunë seksuale, edhe çikën e mitur, çikën kështu, po unë shoh çikë 15 vjet, 14 vjet, qysh rregullohet, qysh ndreqet, thuj ka 20 vjet. Lyhet, gjyhet. Shkon klasë 5, klasë 6, klasë 7, unë moshë madhore u rritën, u rrit para kohë, ajo është provokimi për moshkëj. Nuk ban. Po, ma shumë të mungon edukata familjare. Pse? Babë nënë kur ti vesh dikon, s'ka me djalë jem, s'ka me çikë jem, ose dhe askur ka atë që ka. Të duhet me eduku, ej çika jem he, për shembull baba jot, oj çika jem he, mos i lësho thej se valla i haramu, nuk ban, me una e. Po nuk thot kurkush, a mi vet, ja, s'ka me çikë tem, s'ka me djalë tem. E kjo është mungesë te na. Edukata familjare është e para. E dyta është edukata arsimore. Edhe në shkollë, Edukatë s'janë tu marrë sa duhet, pse vetë edukatorët e kryjnë një shkollë veç me marrë pare rrugë. Nuk janë të edukum sa duhet. Unë e di në shkollë normale, se unë kam ekonomi, shkollë normale u konën, kur ka shku në praktikë, një nxanës, ka shku 2-3 inspektor, Kum harru qysh i thojshin, pedagoga. Mhm. Edhe shkojshin, the ke hiqe sahatin, hiqe orë, le qëtu. Edhe nisja orës, 11, 11 e 45 me përfundu ora. Pa kqyrë, po me pregadit. Qaj që ke pregadit, që ashtu e ka kry, e dhonke për një, aj që ju e ka zgatë, ja ka lënë parku, aj dhonke. E sot, kryn gjimnazin sa një shkollë të naltë e kryn, hin mësus. Që të mu më vjen keq. Nuk kam qef me ofendu, kjo kjo është e vërtet. Se mësimdhonsat nuk po i edukojnë, se unë e kam një orë fut katunit, për dit, nxonsat që më gjujnë, shisha, shka mas që janë pi, veç i gjujnë në orë. I gjujnë në orë. E domethonë, edhe edukata shkollore nuk është të duhet nivel. Te arsimtarët, jenë bo dhe këta së do hoxhallarë politikana. Mos prishna se prishna me Maliqin e me ata, me, me piskat fëmijë, jo piskati. Po dhe ligjet pa keq, mësusi me bo me ani flaka e fëmijë, fëmija vinë e thirë policin. Policia vinë në shkollë e marrin, edhe kjo nuk në rregull. Policia duhet me thirë mësusin, polici jo me shku te shkolla. Se shkon te shkolla e me arsimtarin, Ka i tha, e, ha të rrehëm, rrehëm, rritën nxonsat. Një herë një vjetë, se di ko gjamati, jo, fëmijën i kisha të vogël, kur i pruna prej Zvicrës, e në Petro, një unë LDK, edhe një çikë bën problem, ja e një flakash. Kur shkon në shpi, ai tjetri baba vetë, ho, pse ti ke thirrë policinë? Edhe që i ka i thirrë policinë, vinë, e marrin mësusin. Kur shkojmë i këqyrë fëmijët e me një herë, si kum kontrollu fëmijët në shkollë, gjithën, gjë javë, dy javë kum shku. Tha, Maliq, çka po thu qështu jenë konë policia, tha qëre, pavarësisht se unë jam me Hashim Thaçin. Se krejt rrejnë. Po, unë jam haptër, unë e Hashimin pe fillimit edhe me ta jam. Po, pse është LDK, fëmija s'ka vy me thirë policin. Po dhe një pasi, policia s'ka vy me ardhë me marrë. Unë kam respekt. Po ata kam detyrë. Po mami është, që ja thirin, ja thirin telefon, po filan, o Maliq, hajde te në polici. Jo me shku në shkollë, se me shku në shkollë rriten nxënësat. Ha, hajt ngocë, ngocë, më njëherë thirrë policinë arsimtar. Mm. E çfarë mësimdhënësi tani aty? Si et, si et gjo nërë aty. Që ta e kemi mangi. Po, isholla Zoti na përmirëson. Edhe, edhe disa hoxhallarë, që ashtu e më bon politikana, mi dha një hoxhë një ditë do libra, thash pi shkepi, tha ani, i mora një 10 a 15, Edhe i shkepa krejt do shka i kam sebebin. Pa ja e kish titullin për ty që s'falesh. Mm -hmm. Mu s'ma murë me nësish bash titullin për ty që s'falesh, se i bje si ofendim ty që s'falesh. Se a ish mirë edhe për neve që i falem, se përvetëson duhet me lexu. Edhe i shkepa. Kur i shkepa e lion, po. mas një japi dhe më hoqë, ha, a ki edhe një 15 a 20. Tha, e kujlohet basi Maliq? Thash i shkepa. Pse tha mua asnjë s'po ma merr kërkush? Thash ty s'ta merr kërkush, se ty kur ka çu baba në medresë në fakultet, thonë, ishallah bohesh e më rrugë. Mu babgjyshi jem kur ka çu në shkollë fillore të mesme në fakultet ekonomik, Maliq ishallah kryen shkollë i vyn fesë islame dhe kombit shqiptar. Edhe unë nuk jam nuk kum kry shkollë për rruga, po me shërby fesë dhe kumit. Edhe për me i marrin librat. Nishin libra me marrë, krejt po mi marrin, për shkepin. E, do të me pas kujdes këto sene. Si hoxha, si mësusi, si polici, si krejt. Do të me rregullu. Po, fatkeqësi dhe të popullit, dhe populli si e në rregull sa duhet. Që në 33 herë, sot duket parlamentin apet e lanë prish. Edhe thash, del Albin Kurti shkrun, thot, opozita kështu, opozita. Po jo opozita, po duhet me këshyr njeri vetin. Unë i shkrujta sot në Youtube. A jo Albin, po t'ja peshe vetin. A veç Albulena e mirë ju, dhe të vendosë këti një budalla, se se qëtë një kandidat tjetër, për 33 herë, veç ato. Po lunë me figurti, se këto dallavere, se dhe ke Rahman Morina, një dreq i madh, për i me pu. Edhe shtetin e kanë lënë pa institucione. Është turp për ata deputet. Edhe të opozitës, edhe të pozitës, shkojnë marrin rroga, marrin mëditje, shtetin pa pushtet. Çlirimtar po nxirren n'Hagë, Hashim Thaçi me shok atje. Edhe na nuk kem institucione hiç. Tash edhe populli unë faj. Del Arian një kohë si avokati, shkon e bllokon derën kështu po bëjnë unë diçka. Do populli shqiptar. Mos shumë parlament me shku me blloku, anë jo, jo, ju me marrë mëditje e këte me na lon pa, pa pushtet ju. Edhe populli shqiptar të më shumë kom me thonë, ju ndërkombëtar me ndërhy, me na i pru çlirimtar shpi se çka kanë bo, na jemi konë viktimë e Serbisë. A Serbia që ju konë agresorët, ata nuk dënohen hiç janë të lirë, ka do. E na viktima, po edhe na me sveti si si duhet. Tash do konë këto, pa djemë dhe u këtë kemë, e kënu një konë katolike muslimane, a dhe me që mirë. Kur kuj konë, thash o burra, po vje keq, më thonë diçka, thash që kjo konë u gabim, pse? Unë se moj men kur me katolik shqiptar që kemi pos vllavrasja të këqija. A na musliman me zveti pu, edhe sot jem. Nuk folëm me zveti, leqitëm me zveti, jo megja, jo kë e ka bo një kërë të mirë, kush o kë se du, gjeluza. Dhe me katolik s'kemi pas keq kurrë. As kemi as me ortodoks. Po bac, sa po menon që gratë shqiptare, gratë shqiptare e kanë respektin sikur ma herët, po sot për sot qysh e kena? Vëllai, tash të ti motra, respekti nuk është as ndaj burrit, as ndaj grusë sa duhet. Se që me prish njerëzimin, teknologjia shumë mirë përpara, po ka dhe anët negative. E ka prish. Për shembull, unë e kam bibliotekë fetare, kombëtare, nuk s'merr kush libra me lexu. Hiç as them as mo. Pse? Se e ka këto. Të rak, se të hinë që tu jetë në qato gjithë ditën. Mos mi thonë qu, që aty jetë gjithë ditën. Kjo një lloj droge. Se s'ku pi drogë kurrë, as raki kurrë. Me pi ki bëhet njeri rrafsh, edhe me pi bëhet rrafsh, edhe. Edhe ky tash ka ardhë që ashtu i ka prish njerëzimin. Mirë që zhvillu teknologjia, po anët negative i ka shumë të këqija për neve shqiptare. Na ka Apo thu që, apo thu që krejt gratë tash po rrinë veç në telefona? Po e gratë po vallaj edhe plaka bile. Edhe plaka? Po vallaj. Unë një ditë e pash një hajgare, një plak, E kish vesh pëshallakin, dimit, kur hini në shpi, ju ka hi e reja e djemve kejtë bërë telefon, bërë një farë zimeli thujnë. E i qiti, aty që ta është rrimë, knaqshme. A e kishin bo hajgarë, po me vene ka bo. Që ashtu është, telefonat, kap ti, kap aj, shka me folna. Po e pse plakat, pse bash plakat me nejnë telefona? Po thash, droge si magneti, një herë si të ta, ishi shmurët. Drogën, mos u rrip ato. Edhe kum një unë, e ka mytë për 5 euro nonën ja babën. Ami, ami, pa drogë, edhe ka mytë babën nonën për 5 euro për drogë. Edhe rakia. E tash, edhe kjo u bon gati qashtu. Tash fëmijëve m'ja hjek, pisket ka në kupqillës fëmija. Se jemi halit keq. A i kena lazdru pak si shumë fëmijët e vogël me telefona? Qysh? A i kena lazdru pak si shumë fëmijët e vogël me telefona? Jo, jo, mas po e të lazdru në prind. Që ajo ma fatkeqësi e një move. Mm -hmm. Su në shkollë, arsimtarët me konë të edukum vetë, fëmija bon të edukum. Kur fëmija për katon rrallë se nuk thët, një mjesë mirë vish kalojnë, Pse më thonë se të më thonë, oj qi, ko ti djallë? Në shpi shkollës si dalsh, a i vjetë e ri, a o baba ju të kesh me babë tia, me ko? Temës i këshyr aty, mirë më ngjes hoxhë, mirë më ngjes bacë, si djalli si qika, nuk ka mo. E kjo ke, duhet me konë mas pari prindi edukum, arsimtari edukum, tani edukohet fëmija. Edukohet gjykasi, polici, krejt. A që se s'kan edukat, bëhet gjykas, bëhet prokuror, bëhet polic, po s'bëhet njeri. Se i shkon, i shkon një, një fukara, e tha, i piskaske djalit. Djali, o, bab, he, unë jam tu shkollu dhe kam me hyp nalt. Vallah, e kry shkollë, bebi, po kurrë njeri s'ki m'u bo. Hajt, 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 mos me zgatë shumë, u bo mret. Kur u bo mret, i qënë ata farë milis, polis e vesh, ka i ka pas. Shkonin filan vend me marrë qëtë plak. Kanë shku e kanë marrë që ashtu ai fukara. Po shka ka për mreti se di në urdhin e kim. Ka pe marrin që ashtu kur shkon. Në plak apo më njësë të ju, a ke pas naj djalë tu? A ka kry shkollë? Po, shkollë o kom. A ke thonë naj fjalë se po, he? Tha ke po shkollë e tha, thash, shkollë ki me kry, po njeri s'ki mu bo. E, po, pse që kry, unë jam mret jam. Jo ti mret, po, po njeri s'ko dhe bëjsh, pse? Me pas kon njeri, me kishë thonë policëve tu, ose kishë qu dikan kështu, një parë të isha të mira, një parë kuna të mira, edhe në thonë baba i mretit e. Unë ku marrë desh do, po krejt janë të të kesh ty, shka e ka marrë këtë fukara, ata s'pe din që i baba jetë. Një me apo hiqi që një të rrima e themije të s'ka pas baba. Edhe e vërtet që ashtu, shkollë po, po apo bohëm njerëz, njerëz sa duhet ju. Që, që t'ja bëra që ati se, Kur janë gosë të thonë mos me hongër, mos me pi, e thënë ja për bark, duhet pak. E ata të të na barki të një, nuk i, nuk i hec. Po, hajde shto bilbil, hajde. A duhet me pas, a duhet me pas burrat edhe gratë drejtat e barabarta? Për me këto që shi ka në Evropë e botë, nuk mund me konë drejtat e barabarta kur rrena janë. Mhm. Pse, tash me të Evropës, me ligjet të Evropës, e të botës, burrat janë të shkel krejt, edhe atje janë të shkel. E me islam, drejtat janë të barabarta, si burri, si gruja. Mm -hmm. Une, kur jam konë Zvicër, baba i qëti u është i vogël, e u konë një arsimtare, e ti edhe burri që e konë drejtor i shkollës të te. E ardhë ka ja mësusja të na. E kish thonë grus tem njëherë, që sa vjetë je martu me mali që 15 dhe ku, ku, pse? Që bë, thashë së kënajnë, nda thë këtu në zitë 10 vjetë 15, da hum, edhe bëhmi si që i keri një thmi, po në si që i ri, le dërë kam atë. Thot me të një mali që ma e në slem. E gruja më kallëzën me besë, qështu, qështu, qështu. Ashani veç ata mos, boll e kum derë grue zoja, po a pse tradita, mentaliteti budallëm. E tash e kanë marrë shqiptarët. Unë e di raste në Gjermani, ka mas nëpër botë, u martu burri me gru, edhe i kanë thonë shoqe, do e budalli se pas ke bo një thmi, pse s'po dosh me burrë. Hin punë sem edhe pe len burrin. Po ka problem, po dohet me burrë. Pse po bohna qikë edhe herë? A ja u rren, se bëhet më qikë. Po e merr tjetër kon, rahat nuk ka më bo me dytën kurr. Se unë e di njerëz që martu për zdyt, për zdyt, që aja gru, ju ka qitë problem. Ja s'ja ka kqyrë fëmijët, ja nuk ka konë si duhet. Edhe... S'un e ka gjetë për qefit vet. Hmm? S'un e ka gjetë për qefit vet. Po, ja, do të lumi aj që i merr lexon literaturë islame, lexon Kuranin shqip, lexon libra tjera, hadithe pejgamberit alejhi selam. Që aty ka me kon i knaqshëm, për veti jam i knaqshëm, me gru, me thmi, unë qika s'kam, katër reja i kam, po kom thonë qikat i kam, rejat i kam vend qikav. Edhe s'jam pishman nëse rejat i kam si du, tri jashtë këtu, një e kam, po knaqshmin me zeti. A të respektojnë? Ha? A të respektojnë? A të respektojnë? Qysh atë? A të respektojnë? Ma po çka jam të thonë, vend qika vi kam. Me pas po qika, s'më këshin respektu qështu. Tri i kam jashtë, një këtu. Që mu atje, bile njona ka lind atje në Francë, edhe s'ka mësu shqip kurrë. Po gjuhën shqipe e ka mësu pej prindve edhe pej televizorit. Edhe në shkollë fillore, ku shkonja ka shti zoti menën, e merr Kuranin frangjisht. edhe mbuluhet. E njëherë me familje me kejt se kanë se kanë as se kanë përkrah fort, se në shkollë më herë më kështu francez, francez ka të kesh. Tashti me bë me në me krejt familja i falën. Po dhe zi sa francez e shoh që gjona një Kuran francez. Ja ka gjetë kjo francezët i mbulu. Baba e nona si dojnë aty rrinë banesa veta, punojnë vetë franceze, me shami ju bo. A përse, ti mirë, shkon mirë. Aja re, shpesh, thot bob, he, ta kom nxjerrë biletën me qëtë datë. Tha ma ke vetë burrin, po po, ja, tha se na je musliman, na shka të thulli me bo, po burrin puna sem, unë e në shpi me thmi, e unë ta kom nxjerrë biletën me qëtë datë me ardhë, bob. E tani... A ki me shku ma frikë? Ja, tashti kanë me ardhë, tashti mujnë e ardhshëm, dhe po, të vinë. Po. Se po, po nuk u merr malli me shku perëndim. Për djem, për reja, për thmi, nipa, po, mm. se mesa s'kam. A që me thonë perëndim, a kum kry 35 vjet Zvicër, Evropën krejt e kum shkel. Edhe gjo, lakmi nuk ju marrë. Se, atje, nuk ka fe të Allahit. Nuk ka tradita kombëtare që që kemi na, edhe mu s'më pëlqen. 35 vjet kum punu, kum fitu, ja kum po harin, edhe i falenderoj Zvicran krishter. Bile me ata, plot shokë që kum pasë ishin mos me lizu. Pa u bo musliman, si ti mali si këshalo, po mos më pelom rakijen. Qa që më kanë deshtë. Edhe sot, sot më thirrin e thirri, kam lidhjet e mira me ta. Po mu nuk po më shkuhet diçka vetë, se këtu kam gjo, Rejën, tre nipa, grunë edhe djalin, toka sen, bile vetë s'u pi vi rreth krejt punën mi kry, e tani s'u merr malli me shku atje, po shkon koha. Tani dikush thot, valla, a di me shku e me ardh te njoni shoqi. Unë e oda ti kum bo, kush don le t'vjen, po mos menon që si të shkoj Maliqit, do të me thirr Maliqi. Kurrë mos më thirrni mu. Se unë kam libra aty, kam 300 libra kam. 1000 kaseta fetare atdhetare. Edhe ti Eliona me nejt veç qështu në karrik, 1000 vjet me pas ymër, kam me lexu material, kam me shiqu video krejt, kam aty tanat mija. Po tani kam gjo, tani kam nipa. Hmm? Jena mësu me ni që tradhtojnë burrat. Po. Po tashti u kthy pak edhe ka gratë. Çka menon ti për këtë gjest? Po vëllaj se unë e 100 herë kum thonë, dashuri që thym na dashuri. Dashuria nuk është burrë e gru, dashuria është edhe me vlla, edhe me babë, edhe me nonë, edhe me shok, edhe me kojshi, pa më pasi. E, dashuria që nuk është hak për riza t'Zotit, burri e tradhton grun, gruja tradhton burrin. Edhe me jarona se qënë mirë. Na ku jena konë të ri, u konë një farë, si vjeshtë e banë unë, shkollë të mesme më duket, Dashuri është mjaft me i thonë lehtë, po dashuri të vërtet është shtirë me gjetë. Atëherë kemi po. E tash unë kom thonë, burrë me thonë burrë, ja gru, është mjaft lehtë. Po burrë, ja gru, burrë me gjetë, për me është problem. Mm. Te ka hi interesi shumë. Interesi ka hi sepse na pak namaz bojmë, pak dim për islam, Pak dim për krijusin. Që për shë Allahi, me desh që të kodë është unë, për që të në shafit krejtve. A për shë shka po bojnë atje në lindje, po. për shembull, vriten gra, vriten fëmijë, vriten në spital, smutit në Palestinë, Gaza. Tash e ka sulmu Iranin Izraeli. Edhe unë gjithë i komentoj në Youtube. Për juve, hapë dhe dhe këmë Po Tash u tu vepru kryeministri i Izraelit. Pse sulmo Palestinën, sulmo Sirinë, sulmo Libanin, tashti sulmo Iranin. Edhe unë pi fillimit e kom ditë, Izraeli e ka kap Gazën, a moshën e ka tjetër kush. Moshën e ka Trumpi, nuk i djeg durt hiç. E për shka, për shka me sulmu njerin? Armë bërthamore, armë bërthamore. Po kjo është, unë jam ma i fortë dhe të bëj shka du. Ma fuqi. Kjo nuk o demokraci, kjo është sallamadi. Demokraci nuk ka. Demokraci është fuqia. Ai që ka armë, ka pasuni, qaj është Demokraci. A demokraci në vërtet s'ka. Se na kur e shohim një fukara, për shembull, me shku me nimu, na e shkelim. A dikush se fukara i po rren, edhe del lyp, ai mërzit krejt popullin. Ato do të pushteti me lagu prej rrugës. Mm. Se në mush lyp sa plot. E krejt është te edukata islame, që të edukum në islam nuk jemi sa duhet. Shumë përqindje vogël. Edhe në xhamia që shkojnë në sheh xhamia ka mas, hin atë Allahu Ekber dhe lun kryt namaz. Nuk janë ata. Tani hoxha si të hin, pak hoxhallar shoh kthehet xhemat, drejtoni safat, afroni safat, edhe plotësoni safat. Krejt si të Allahu Ekber dhe kthehet. Jo, hoxha do të më kthy. Mësuesi, duhet mi piskat djalit çikës. Po tashti pak demokraci për i me salamadi ju bo. Nuk unë kjo demokraci. I thot djallë nxonësi, ja nxonësi, ja mësusit, se pin rrejtime, thot, du me dalë në banjo, del. A del, po më ki bin ndru, bin duan, për shembull. Mm -hmm. E jo, jo mirë, nuk duhet me i toleru. Këtu një herë kualë, tash kualë kanë hup mo. Kualë një konë, e kanë pas një fren, një hekër këtu. E dizine, e kemi thonë dy rrypa. Këto heken, këto e ka pas javash, i kanë thonë me si gjirë. Ko ja shtengojshe, të pi dhimke. E na tashti, as ko fren, as ko javash, as ko dizgina. Për sa këto që janë të bo. Këre ti, njëri do në Ademin ka dhonë burri vetë 30.000 euro, e ka bon planin qysh me zhduk. Tash del ai ai Naim, ai Naim Bërllog edhe kum shkru një ditë. Nuk ka sheriat Kosovë as ligjet e Enver Hoxhës s'ka. Te ty midis Prishtinës duhet me të bashkë me ata bashkëpunëtorët. O, fëmijën e kap e run. Tani ka unë, atina i pas ka unë demek, hajde se një qikë shkinu. Po dhe në kohë sërbe, për shka me mytë ata? Zoti e ka folë. Po këto plan programe janë sepse ligje nuk respektohen si duhet. Tash avokati e mësën, e kam mësu avokatin, unë jam i pafajshëm, unë ju me pa gru, i kam dy fëmijë, më qëtin gjina. Po nuk e di, nuk e di çfarë di, ata më njëherë duhet me kapë e me lidh e me vjedhën. Se qështu bon të qijat, biznesmene në më të Ferizaj. Gruja ti ka deklaru se unë si një. Kur burri jam s'ka hongër buk pa e thirat atë farë punëtojnë, ja do me thirë për shembull Landin për të Jamaliqin. Hade, s'ka hongër buk tha pa e thirë. Ai ka bon planin, a me vllazi me ko, e vrajtën e zhdukën biznesmenin. Tash borxh përjetshëm. Tash unë e besoj, ka dal ka dal, me avokat, me dallavere, kanë me bo punën, edhe mja, mja zbrit, jo borxh përjetshëm. Borxh përjetshëm mos e ndryshë mo. Po dhe avokatat, avokatat, ma shumë të parë për i me haram, tha një mulla joha një herë të unë, tha ma haram se avokati që ka pas, ka për i me pu. Mu një avokat Zvicër më ka pason, qërë malisht, ti me my puna. Vesh me thu, unë në pështej pi burgit. Pa, është kjo në rregull, a? As Zvicër, as ku do, s'është, s'është në rregull. Avokati do të me mbrojt qatë që ju ka shkel drejta. Ta kum bo ty pa drejt, do të me ti mu. A ti ma ke bo më pa drejt, ty me qi drejt mu shtem, a unë e për drejti. E avokatat s'janë si duhet. Po sa Maliq, pak muhabet bënëm, tash po qumi, ti që të gacat në sa që unë e që s'flinë, renat. Vëllai se di bre po thëshin këtu një herë, me bo me harru një punë, mo mos e haton se s'bon se e ke harru, na kena harru duket. Jo bre se se kena harru se sa e nesëm. E që i ke posti mend bën me të flija, bën mu qumë janë nisë, unë pas në harru krejt. A po a? Ja. Pasa Maliq, deri sa është i kena bo llaf, e tash pi qesmi renat halo. Ja, kem të met pa fli, valla. Po shujti mos kallëzoj që kena me met pa fli. Po, ndë tha, pelon fli ketë, ja, Allah thash pelon, një punë që, unë një punë që ta nisi e betisi, se lon gjysë. Ja, si pi peshman. A e kum qitë flin mira ju? Pasa Maliq unë kam qef me hongër ku ka moz ma shumë. Po? Moz, moz. Ah, moz. Moz të katunit. Pasa Maliq, na rejat e sodit, kena qef këto mozën, djathin, qumshtin e krejt akosin, mi pos hazër. E tani veç flin me qitë, qështo? Jalla besoj, atë gjoja me hi vjerra. Po normal. Se mi e ka dhe mulla e kupi. Më se bon zoti me hi unë mi mjel gjonë, 10 kila livon të mi hekin një herë. Ato atë tomli atë pijet, po, kosi po, shlongi, shlinga, a, dhe ma shumë. E ju të qështu jeni, mi e ka pas mulla e kupi. Po ngom, vjerrat tona ju në mësu ma herët me, me i mjel, me i bo krejta këto sene, na si na mësu. Na fli, me nëzej na mësu me qitë. Po dhe se kur, kur s'do më mësu njeri, mësohet kur. Se kur do më mësu, mësohet edhe mirë, por nuk javë kona se era u me hi të gjoja. Pak, po e ranë është. Po, a me hongër, po, hazër. Miqtë mi të dashur, kaq kishte nga një ditë me Basën Maliq këtu në fshatin Mollopolc. Na deri që tash edhe bisedum, edhe që them ka pak fli, po ma shumë fli se sa me bisedu. Pjesën tjetër po, po ja u lajmë veç me po pomje, krejt në fund që po duket flia, se nuk po mujna me i bo të dyja, ta po pa Maliq, po. edhe me fol edhe me qitë fli nuk po e ka një hall. Ja. Mirë mbeqi deri në storjen e radhës, krejt në fund keni me pa se qysh ka me përfundu flia. Flia u kry, edhe shpresojna shumë që ka me na pëlqy. Baca Maliq a po ta mush synin a jo? Po, po, nusja e re, flia e re. Tash me bismillah hona, ishallah na bon mirë. Ishallah, sot e kena qitë që të fli për qefi. Po. Edhe ishallah ka dole mirë. Bjeshkën e Mollopolcit. Po, në bjeshkën e Mollopolcit. Unë të kallzova pak ma herët që fli vetë për herë të parë po qes. Pa ndihmën e najkojna. E tash nuk e di se qysh ka dalë. Na baftë mirë flia edhe po i përshëndesim krejt audiencën tonë. Ai thirrmi edhe don naj musafira. I thirrmi edhe kamermanin. Hajde burra, hajde Jasin. Hajde Bojron. Kaq kishte nga pjesa e ditës së sotme të dashur miq. Neve na baftë mirë flia edhe ju që në sot na përshpijat ju. Sholla sim gjyna ju shka na kqyrni se ju ku me di po ki s'keni flia me hongër e naj sen, po na vjen gjynah pak po me na fal, inshallah na fal Zoti. Amin.